Vllaznia ka zgjedhur juglindjen për të zhvilluar fazën përgatitore në prag të nisjes së sezonit të ri. Deri tani tek skuadra shkodrane kanë ardhur 13 futbollistë, 3 prej të cilëve rikthehen në shtëpinë e tyre. Drejtori sportiv Matko Djermati tha se Vllaznia do të jetë një nga skuadrat kryesore të këtij sezoni, e cila si objektiv kryesor do të ketë rikthimin në Europë. Shumë optimist. Do kemi një sezon më të mirë se ishte ajo vjetër. Kemi trenier që gjithë optimizëm çon edhe në një level më i lartë. Unë njoh Superligën, besoj shumë mirë edhe çdo ditë flas me trenerin për një kujdes për kampionatin shqiptar. Kusht mirë do fillojmë sezon pa objektiv. Objektivi jonë është do provojmë do kapim një vend në Kupën e Evropës. Trajneri i ekipit të Vllaznisë, Tomas Bërdaric, është i kënaqur me atë çfarë po tregon skuadra në procesin stërvitor, ndërkohë që nuk e fsheh kërkesën për të pasur një sulmues në ekipin e Vllaznisë. Jemi gati për sezonin e ri. Skuadra po stërvitet shumë mirë. Kuptohet që çdo fillim i ri kërkon kohën e vet. Sa për diem të shoh që mezi po presin rifillimin e kampionatit. Skuadrës i janë bashkuar shumë diem të rinj, por shpresoj që deri në fund të merkatos të na afrohet edhe një sulmues. Kapiteni i ri i skuadrës, Erdeniz Gurishta, tha se është privilegj për çdo lojtar të mbajë rolin e drejtuesit. Dije se kush është Vllaznia. Por për mua normalisht është një privilegj, është dhe emocion, por shëjti pasaj në fundi pa rëndësi ka, unë jam Gurishta, do të mendoj të bëj maksimumin në fushën e lojës. Me këtë projekt serios që ka ndajtuesit, besoj se shumë shpejt Vllaznia do të jetë në Kupën e Evropës dhe do të jetë një pretendente për titull kampion. Vllaznia do një sezonin në 12 shtator përballë Apollonisë së Fierit në sfidën e vlefshme për javën e parë të kategorisë superiore.